Njësia administrative e Temali do të ketë një pamje të re brenda pak javësh. Një fakt i tillë është pohuar nga kryetari i bashkisë Vaudejës Zef Hila gjatë një takimi me kryetaret e fshatrave të kësaj zone. Hila është shprehur se ky investim vjen si detyrë dhe shërbim ndaj qytetarëve. Asnjë banor nuk do ketë nevojë që të zbresë në qendër të bashkisë për të marrë shërbimet e nevojshme që janë të domosdoshme. Qofshin to për problemet arsimit, të shëndetësisë, për çfarë do lloj vërtetimit, që deri në fund të këtij viti, më jeni më mirë, që godina do të jetë komplet ndryshe. Por gjatë bashkëbisedimit me kryepleqtë e fshatrave, Hila është njohur me një nga problemet më kryesore të kësaj zone, atë të mungesës së energjisë elektrike. Kena shumë probleme, po energjia s'ke ke po vjen, është për lëkë. Kërin me po një javën të, pra në drejta energjia është, edhe elektricisë në vina se jam një, elektricisë të vësë rrinë dhe shpjeve, në rrëdhë në shpijë. Dhe kërin shpujë shumë herë në vëtë në vëzë. Jam kënë dy fidra, një agen direkt për të marin, një agen për qatën komarë për bushit. Sot jena një fidrë, me të zdo të efekt, shikohat e mali, në shalë një efekt kret për i gjysore punë, duhet me sabu fidrën për me marë dritatë. Njësi administrative e Temalit përballet çdo ditë me mungesë të energjisë elektrike, përballet me mungesën e punonjësve por edhe të shërbimit, një problem që nuk gjen zgjidhje, edhe pse në këtë territor ngrihet dhe hidrocentrali i Komanit.